Përshëndetje. Sistemi ynë i qeverisjes parlamentare dita ditës po rëshqet në përligjen e asaj që quhet krizë sistemore për shkak se parlamenti po bëhet pengi i varësisë nga teket e politikanëve që në vend se të reflektojnë për atë që quhet e mire e përgjithshme, po bëhen gjithnjë e më tepër robër të obstruksionizmit. Provë më e mirë për këtë është vazhdimi i debatit për zgjedhjen e antarëve të Komisionit për zgjedhje e emrime. Në traditën e parlamentarizmit britanik apo edhe amerikan, ilaç për dalje nga situata e këtij ka qenë i ashtu quajturi mocion i gjotinës, me të cilin vendoset mbyllje e detyruar e debatit parlamentar. A shqeqare, përvojët e këtila për ne janë të huaja, ndaj edhe konstatimi se në Maqedoni demokracia parlamentare është në qorsokak të plot, nga i cili askush nuk e din me saktësi se kur dhe si do të dilet. Miqtë të nderuar, për të biseduar për përmasat e krizës politike dhe gjasat për kapërcimin e saj, sonte do të flasim me zotrinjt Sulejman Rushiti, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Ilir Luma, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dhe Fati Iseni, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Ju njoftoj të rishikues të nderuar se këtë debat mund ta ndiqni edhe në platformën digital, si dhe në kohë reale edhe në faqen zyrtare të Art Channelit në Facebook. Zoti Rushiti, te Coriolani i Shakespeare-it kemi një parabol të fuqishme. Na ishte një kohë kur të gjithë gjymtyrët e trupit ngriten krye kundër barkut. Një shpjegim ky i politikës përmes analogjisë organike, pra të trupit të njerëzit që si i tillë e shpjegon goxha mirë drejxhen aktuale në për të cilën po kalon Maqedonia. Pyetja për ju në cilësinë më shumë të vëzhguesit, njerëz të fushës suaj artistike, pse jo edhe politikan, këte që pëndodhë në parlament këto 10 ditë, e kanë cilësuar si një teatr. Un publikisht kam kundërshtuar këtë, me si të thuash, cilësim të parlamentit, duke u nisur nga fakti që me që jam regjisor dhe i takoj sferës së teatrit, për mua teatri është diçka fisnike dhe absolutisht nuk është diçka siç është parlamenti këto kohë. Shpesh parlamenti i Republikës Maqedonisë, në një kohë kam qenë edhe unë vetë deputet në atë shtëpi, shpesh është quajtur me këtë epitet. Unë për mendimin tim them se të jetë teatër është epitet dhe jo ta meritoj këtë si emër. Përse, ju e niset me një parabol shumë të thellë, e cila do të duhej në disa emisione të analizohet, të debatohet në lidhje me këtë. Unë aq sa pak mund ta përmend dhe ta qoj më tej këtë thënje. Ne në Maqedoni jemi peng të disa pengjeve të cilët duke dashur që të ikin drejtësisë, duke dashur që të vazhdojnë hedonizmin e tyre, pra pangopsin, ajo që barkun e përmendën dhe pjesë të tjera të trupit janë ngritur kundër barkut, e mbajnë peng sistemin, e mbajnë peng shtetin, e mbajnë peng institucionet, e keq përdorin për momentin në maksimum edhe, si të thuash, lëshimet e vogla të rregullores së parlamentit, duke dashur që të vazhdojmë të ndajmarin neve si qytetarë të këtij shteti atë më të vlefshmën pra kohën. Dhe nëse diçka na kanë marrë, nëse ky regjim diçka na ka dëmtuar më së tepërmi, largohet këtë pjesën financiare e ekonomike, është na kanë marrë kohën më të mirë. Qoftë kohën më të mirë si moshë biologjike të qytetarëve, po edhe kohën më të mirë të shtetit në periudhën në cilën të gjitha shtetet e rajonit për rreth ecën dhe u zhvilluan, morën një drejtim
tjetër, këtu pati një drejtim të kundërt nga vendet e tjera. Pra, unë edhe njëherë ta përmbyll të përgjigjen e parë, jam kundër që parlamenti, kur bie niveli, kur derogohet, kur bjerët në atë mënyrë si që është bjerur, kur i bie cilësia, kur niveli i debateve të deputetëve është në nivel mjeran, refuzoj që teatri, refuzoj që parlamentit të quhet teatr. Teatri është diçka fisnike, pe teatrit qytetarët kanë edhe përfitime intelektuale, ndërsa prej parlamentit në këtë derëgje si që është kanë vetëm dëm. Zoti Luma, Lidhja Social-Demokrate dhe, më mirë të them, 67 i deputetve që kanë vënë firmën për të mandatuar Zotin Zaev për kryeministër, vazhdojnë akuzat në adresë të VMRO DPMN-s me një optimizëm të theksuar ditët e fundit se së shpejti do të zgjidhet krye parlamentari, ndërkohë që VMRO DPMN-ja nuk poreshtë së vazhduari replikat e kundër replikat mes në radhë të parë deputetëve të po kësaj partie, gjithnjë duke e vënë në blokadë, le të themi, të qëndrueshme për disa ditë me radhë parlamentin. Në qofë se më lejoni ta vazhdoj me Shakespeare-in, është poshtu një thanje Shakespeare-iane, diçka e kalbur është në këtë ambient danes. Pra është diçka e kalbur në këtë shtet që quhet Maqedoni, dhe kalbzimi, kur them kalbur, mendoj për variante të veprimeve politike, dhe ky kalbzim ka filluar, rranjët i ka që nga ardhja e VMRO-s në pushtet, që do të thotë më shumë se 10 vjetë. Aktualisht kemi një situatë jashtëzakonisht të papëlqyer, një dhunim eklatant i parlamentarizmit, kisha për të thanë, demokratik, dhe në asnjë mënyrë dhe me asnjë metodë të demokracisë VMRO-ja nuk është duke vepruar, dhe ajo që bën përpjekje Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë bashkë me partnerët në koalicion, në fakt partnerët në koalicion një kohë kënde gjitha që dhe nuk e kanë ngrit zërin aqë sa duhet si pas me, edhepse aty këtu ka individ që i kundërvihen një variantit të këtil të dhunimit të foltores së parlamentit, ku asgjë s'ka të bëje me ato parime që i njehë demokracia të themë moderne, parlamentare, e njohur gjithandej në botë, në veçanti në Europë, dhe me këtë formë paqësore të veprimit të LSDS, Lidhje Social-Demokratike të Maqedonisë, ta ndërlidhi këtë me thanjen e fundit të zoti Aleametit, i cili edhepse me një pesimizm të skajshëm, thotë se nuk sheh dritë në fund të tunelit. Unë me këtë konstatim nuk do t'isha pajtuar fare, sepse të dorëzosh edhe armën e fundit politike me këtë konstatim nuk është mirë në rend të parë për vetë koalicionin aktual, prej ku qytetarët, pjesa dërmuese e qytetarëve që tani me këtë koalicion janë edhe shumicë parlamentare, japin mundësi dhe hapësirë për kalkulimet edhe të matutjeshme dhe trimërojnë në fakt me thanje, me konstatimet të këtila, e trimërojnë në VMRO-n për të vazhduar këtë formë të blokimit të veprimit parlamentar në Maqedoni. Që do të thotë
gjithni e matutje, po që se vazhdon qasja paqësore e lidhje social-demokratet Macedonis, atër vëmëroja edhe ma shumë do të trimrot dhe nuk do të ketë zgjidhje në një afat të shkurt. Zgjidhje mendoj politike. Kur është fjala për zgjidhjen politike, kërkimin e zgjidhjes politike, zoti Iseni, parlamenti tash sot ka hyrë në të 10-ën ditë në përpjekje për të konstituar komisionin për zgjedhje dhe emrime dhe në mos gabohen prej 51 deputetëve të VMRO DPMN-s, deri tani kanë folur diku 5 apo 6 deputet dhe matematikat e njohësve të funksionimit të parlamentit lënë të kuptohet se replikat, me replika e kundër replika, kjo do të mund të zgjas me muaj të tërë. Si e shikoni këtë strategji, taktik të VMRO DPMN-s dhe këtë mbrothësi, nga thësi, le themi, të 67 deputetëve të prirë nga LSDM-ja. Mirë, më thonë, praktikat parlamentare në Macedoni kanë qenë edhe më herët të gjendur, të ndodhura në kësi momente, dhe me thonë, të krizë ose të kapra, të mandë me thonë, si që shojmë së situatën, dhe thonë, bas të përvojeve në idim që kësi lloj blokada shka pasur edhe më herët, faktikisht tani VMRO e shfizon të drejtën legale, faktikisht legjitime që në të rast dhe me thonë, të uzurpoj parlamenti, respektive shfulltorën, dhe natyrisht që në këtë situatë asaj duhet që të blej kohë. Mi po, çfarë e ndërlikon procesin më tepër në këto javët që vinë, respektivisht prej javës që shkuan, në më thonë, dy javët e kaluara, tani përvesh krizës, në më thonë, parlamentare, nëse mund të quajmë qeveritare, pasi që momentalisht kemi qeveri, nuk kemi edhe parlament të akoma nuk ka përfunduar konstituimi dhe me thonë sansa e pare konstituive, dhe tani vetëm se u skadon mandati edhe kryetarëve të komunave. Respektivisht, dhe me thonë, shteti do të ngelë vetëm me një kryetar, shteti që është legal, por jo legjitim të një pjesë e mirë e popullatës, pra qytetarëve së respektivisht shqiptarëve, do thotë se gjithë pushteti tani, në atë kuptimin ekzekutiv, pasi që të gjitha ingerencat i ka marrë ai në duart e veta, pra presidenti, por edhe aspekti i komandimit ushtarak kuptohet në bazë të ligjeve aktuale tona është në duart e tij, do thotë se ne tani do ngelim edhe pa kryetar komunësh. Do thotë se nuk dim se kush duhet ta vazhdoj mandatin e kryetarëve të komunave, duhet vazhdoj qeveria, e cila qeveri sa është legale e legjitime ne e dim, duhet të vazhdoj parlamenti, ku nuk ka, domethënë, mundësi teorike që as të debatohet, domethënë, për këtë çështje, apo ndonjë organ tjetër. Faktikisht kriza sa shkon aq më shumë edhe thellohet, do thotë ne vetëm se nga muaji maj kemi një bllokadë totale edhe te pushteti lokal, kështu që kriza do të komplikohet edhe më tepër, prandaj atë që zoti Ili Luma e përfundoi, unë doja ta theksoj me plot të drejtë, ndoshta kryetari i BD-s ka theksuar se nuk shoh dritë në fund të tunelit, pasi që sa më shumë vim dhe aq më shumë domethënë komplikohet situata dhe sigurisht që ato u kapën të elementi që tani mbahen dhe thiren, në me thanë, për të blokuar foltoren edhe blokimin e rrugëve në për vendet ose në më shumë në Shkup, të platforma ose deklarata e Tiranës. Që... Në kontekst të zhvillimeve të kohëve të fundit, këto ditë është prononcuar edhe kreu i PDSH-s, Mendu Thaçi, dhe për hirë të së vërtetës në intervistën e ti për portalin e gazetës Lajmë, zoti Thaçi i ka sqaruar deri tani, besoj, në mënyrë më konkrete, më të qartë pozicionin e kësaj partie dhe lusë regjin të ndjekim për pak kreun e PDSH-s Mendu Thaçi. Ky 67-shi për PDSH-n është legal absolutisht. Dhe ne jemi aty si opozitë e vërtetë. Dhe ne mendojmë se vendimet e Ivanovit
Dhe kjo që bën VMRO-ja në parlament janë suspendimet parimeve bazë të demokracisë. Shkelje të drejt për drejt kushtetutës dhe të ligjeve. Ne, me këtë votë që kemi marrë për popullit, këtë 67, her pas here edhe mund të mbështesim. E para, gjithë procesin integrus që këta po na thuajnë 67, se do levizim për para, e kanë blanko mbështetjen tonë. Levizim për para të drejtave të shqiptare, pa qofshin edhe me milimetra, e kanë absolutisht mbështetjen tonë. Dhe përfundimisht, du të them shumë sakt dhe qartë. Ky dyshi është në kuadër të 69-shit legal. Dhe do t'jetë për herë. Nesër mund do të dikush bojkotoj parlamentin, nëse kanë sukses. Ky 67-shit, ne jo, ne do jemi aty. A do votojmë ne për shembull kryetare parlamentit? Ndoshta dhe do t'a votojmë. Do t'ishte një ngjarje shumë... Kandidatin e përmendur? E kjo tem tjetër. Ishtë tem tjetër. Kur do t'im bisedojmë për individ, do shta do t'a përkrojmë, po do t'i tregojmë vlerat dhe jo vlerat e ati individi, jo personali, individuali, po politiki. Dhe me këtë du përfundimisht të mbyllë këtë hapsir të këtë shkuptimeve. Dy, pse ne nuk jemi me këtë platformë. Dhe du t'jem shumë i drejtë për drejtë dhe i qartë, për dy arsye, një moralit, dyta politikë. Arsye morale është kjo se ne, gjërsa unë jam kryetar partije, nuk do të pranoj asë njerë që t'jemi në bashkëqeverisi me BD-in. Dhe me Zotin Ahmeti, jo prej natë, për logarisim se ata janë përgjegjësit dhe fajtorët, kryesorët të kësaj gjendje të mirëushme të shqiptarëve këto 15 vite. Dy, politikisht, pse ne nuk jemi, a mund të bëhemi po. Ne vlerësojmë se kjo platformë, deklaratë, apo si do që ta quim, është nën minimumin e realizimit drejtave të shqiptarëve në ish Jugoslavi, jo tash. Unë ofroj publikisht nëse pajtohen partit tjera shqiptare që kësaj platforme të jashtojnë pikën e parë, vendimarjen e plot me konsensus, jo si thot për dësheja, po këtë formalim bashkërisht ta operacionalizojmë, ta bëjmë politikë pragmatikë, si në Zvicër tjetë vendimarja, si në Kanadë, si në Belgjika, apo dikun tjetër, ne automatikisht pajtohemi dhe bëhemi pjesë e kësaj platforme. Ishte kreu i Partisë Demokratike Shqiptare, Mendo Thaçi, duke folur për portalin e gazetës Lajm për zhvillimet e fundit në skenën politike. Zoti Luma, e dëgjuam, nuk është fjala për 67, por për 69 deputet që janë arrestuar, le themi, për krah LSDM-s dhe Zotit Zaev, në me shpresë se do të bëhet koalicioni qeverisës. Paralelisht me këte kemi një deklarat të fort të ish kryeministrit numrit një të VMRO DPMN-s, Zotit Gruevski, cili ka lënë të kuptohet se nëse bëhet qeveria, po mundohem të citoj, me platformën e Tiranës, atëherë populli, e shprehur Gruevski, nuk do të bëj se hirë. Ka pasur ndërkohë jo më largë se sot edhe thirrje për mobilizim. Nga shpije kjo? Të shkojmë radhazi, të fillojmë nga deklarata evonuar, me gjitha të kryetarit në dorheqje të PDSH-s, që me këtë paka shumë dha opinionit në djeni se nuk radhitet me VMRO-n, se ashu deri tash veprimi ati qonte të mendohet se ajt është në anën e VMRO-s, por me këtë e pastronat të dilem të opinioni shqiptar. Dyta, ka një kalkulim numerik në vendimarje në parlament dhe numri është me rëndësi të kesh 61 dhe po që se ke 61 deri në 79 është njësoj a ke 61, 67 apo 69, nuk ndronë shumë kjo, dhe më thanë me këtë skabado një punë shumë të madhe, vetëm që është deklaru se e hekat dyshimin të mos me ndohet se radhitit me VMRO-n, dhe të vazhdoj me atë deklaratën e
kryetarit të VMRO-s, Gruevskit, i cili pretekst dhe krejt këtë ngjarje, këtë kaos politik e bëri pikërisht për të ashtu quajturun deklarat të Tiranës, jam veshi këtë term që ne të gjithë e dim se nuk është ashtu. Koncepti i deklaratës ç'është, ne në një emision këtu kemi thënë se atje deklarata e përbashkët e partive shqiptare pjesëmarrëse në parlament nuk ka asgjë më shumë se atë që ofron marrëveshja Kornizë e Ohrit, dhe ajo duhet të realizohet gjerë në pikën e fundit. Dhe tani për ta, jo për ta provokuar, për ta bind opinionin, mbar opinionin në Maqedoni, qoftë atë Maqedonas edhe Shqiptar, po edhe atë ndërkombëtar, se Gruevski dhe VMRO-ja nuk e kanë qëllimin pikërisht të deklarata, sepse atë tani më të gjithë e dinë se edhe ata e kanë pranuar, por problemi i VMRO-s edhe i Gruevskit, apo, në falni, apo të një grupacioni që e ka tashi, e ka marrë peng vetë partinë e VMRO-s dhe janë shumë të fort të instaluar ashtu që atje s'mund të bëhet asnjë lëvizje për të bërë diçka për të çliru nga ky presion i këtij grupacioni të korruptuar edhe politikisht edhe në aspektet tjera. Unë tashi mund të edhe të keq kuptohem nga opinioni shqiptar, por unë me qenë se jemi në një situatë të këtillë dhe për ta vërtetuar se nuk e ka qëllimin të deklarata, po ka dikundi tjetër që ma shumë i dhem VMRO-s, unë për shembull kisha dhënë një propozim, ja, do të largohemi nga, do të hekim nga rendi i ditës deklaratën të ashtu quajtur të Tiranës, siç thot Gruevski, dhe do të hymë në biseda me një kusht, të pajtohet VMRO-ja që të votoje vazhdimin të prokurorisë speciale, ne do të hekim dorë nga deklarata. Të shohim a do të pajtohet me këtë dhe të verifikohet se pikërisht këtu është problemi, jo deklarata, por është prokuroria speciale. Dhe këtë gjithsesi VMRO-ja nuk do të pranojë. Po? Unë mendoj se unë edhe kur e fillova thash ne jemi peng të pengjeve. Ne vuajmë për shkak se një kohë gjatë kemi patur si shoqëri kemi ndërtuar parti të cilat janë privatizuar pastaj. Dhe janë shëndruar në kompani private dhe në momentet saktuara tani dëgjojmë deklarata të cilat nuk janë politike, por janë më tepër shantazhime, më tepër hidhen për të thënë ja. Është edhe deklarata të cilën ne dëgjuam që ka të bëjë me diçka personale. Ja, ju më cilësonit si këndej, po unë nuk jam ëndej. Kështu që janë më tepër janë manipulime, janë si të thuash tentativa për të shpëtuar individ, grupin e vetë, interesit e kështu me radhë. E njëjtë mu duke edhe deklarata e Zotit Ahmeti, që nuk shef dritë në fund të tunelit, ndërkohë që kemi një proces për cilin qytetarët rrinë në ankth që do të ndodhe. Edhe kjo është e kuptueshme, për shkak se edhe Zoti Ahmeti e ka trenin përplot me njerëz të cilët nuk kanë dëshirë që të vijë deri përballen përpara drejtësisë. Pra, kemi situata jo të qarta në kuptimin e grupacioneve, për shkak se sikur e gjithë BDI-ja të ishte 100% e sigurt në dëshirën e BDI-s për të ndërtuar një qeverisje me jo me VMRO-n, po me LSDM-n, dhe për të ardhur në atë që prokuroria speciale të vendose rend dhe drejtësi në këtë shtet. Po që pengon LSDM-n ta bëj këtë? Që nga kjo që thoni ju rezulton të mos jetë do të dalim edhe te LSDM-ja. Do të dalim edhe te LSDM-ja. LSDM-ja nuk e bën dot vet për shkak se i mungojnë numrat.
67 ka? Jo, analiza ime ishte diku tjetër, ishte tek hipokrizia e politikës në përgjithësi. I ka 67, po sa është e vullnetshme kjo? Un shof këtu një lloj loje të dyfisht edhe të BDI-s. Nuk mundet ta pranoj një deklaratë mbas 10 ditësh, siç thatë ju, një deklaratë të një lideri që thotë un nuk shof dritë në fund tunelit. Kush do ta shofë dritën? Domethënë, un mendoj se duhet të fillojmë të analizojmë se shoqëria shqiptare, sidomos shoqëria shqiptare, dhe këtu mund t'ju bëjmë thirrje ftesë publike, thirrje publike të gjithë kryetarëve të partive, të cilët mbajnë pozicionin e kryetarëve të partive, të jenë pak më të vëmendshëm për shkak se ata një sinjal e morën nga elektorati shqiptar. Votuesi shqiptar u tregua shumë i guximshëm, shumë vizionar dhe tani tregohet votuesi shqiptar, respektivisht populli shqiptar në Maqedoni, përsëri me këtë urtësinë vet që nuk bie në provokimet e Gruevskit për të futur në një incident. Përsëri tregohet shumë i urtë, por mendoj se apo kam përshtypjen se kryetarët e partive shqiptare tradicionale akoma nuk e kanë lexuar si duhet mesazhin të cilin u përcolli votuesi shqiptar, që është jo një hap, jo dy, po është 10 hapa përpara për fat keq përpara përfaqësuesve politik shqiptar, të cilët duhet na tërheqin, from English to lead, na udhëheqin dhe jo të na shtyjnë neve përpara. Pra, unë mendoj se gradualisht futemi në një situatë gri, apo duan të na fusin në një situatë gri, në situata ku nuk duan të cilësohen si aleat të Gruevskit, ndërkohë që nuk marrin hapa serios, konkret, politik të vendosur që t'i bëjnë Gruevskit me dije se pavarësisht atë të bëhet qeverisja me LSDM-n, sepse ti nuk lejon, me ty është e përfunduar, dhe kjo duhet bëhet jo për inate, kjo duhet bëhet thjesht për të treguar cilës do parti Maqedonën të ardhme, se për fjallorin ksenofobik, ne do t'a kemi të ndaluar që t'ju bëhemi partner. Kjo është e para. E dyta, vetëm t'a përfundoj mendimin. E dyta, dhe më thënë ajo që është shumë me rëndësi, Gruevski kërkon zgjedhjet parakoshme dhe thirret në procedurë. Nuk dëshiron që të kalojmë në fazën tjetër, pra duhet të shteren si mbas ati në mënyrë legale diskutimet. Mirë, kjo do të zgjasë edhe 3 muaj, jale zgjasë edhe 6 muaj. Dhe për të ardhën në zgjedhjet parakoshme, çfarë duhet vi? Përsëri duhet vi që të votohet në parlament komisioni dhe pas komisionit të zgjedhet kryetari i parlamentit që të shpallë zgjedhjet. Dhe e gjithë kjo lojë e vogël, të taktizime të cilat ta nënçmojnë në radhë parë inteligjencën dhe pastaj të gjithë normat e tjera, duhet bëhet e ditur që ti edhe po të fitosh përsëri të njëjtat numër deputetësh, po edhe sikur ti fitosh edhe 63 deputetë të cilët ti kërkon, ne nuk do të bëhemi partner. Me këtë gjuhë unë mendoj se do t'i qartësojmë situatën. Me këtë gjuhë ne do ta ftojmë edhe faktorin ndërkombëtar, të cilin shpesh e keq përdorim, jo populli, e keq përdorin liderët të cilët duan t'i ruajnë pozicionet e tyre komode dhe grupet e tyre të interesit. Shiko, në terenin shqiptar, unë mendoj se ka ardhë koha, dhe këtë kohë duhet ta kuptojmë gjithë, po se kuptuar në vjen keq, të bëhet një reformë e thellë, një prerje e thellë, një ndryshim i konceptit nga koncepti plebe i ushtrimit të politikës dhe mbajtjes së partive peng në sisteme të hapura demokratike. Zgjidhje zoti, do t'i rikthehemi edhe një herë, zoti Seni, po flasim për këto optimizmin e të dyja palve, nga njëra anë kemi zotin Zaev që paralajmëron se së shpejti do të zgjidhet, do të dilet nga ky ngërç, dhe optimizmin e zotit Gruevski se do ta pengoj krijimin e qeverisë me atë që ai e quan platformë të Tiranës. Pa, shikoni, unë konsideroj se i gjithë faktori relevant politik me kohje pozitive në vend, është orientuar në atë kuptim që ta bind ose ta ditëroj vë mëron që ta dërëzoj pushtetin në mënyrë paqësore. Për s'kaj dhe me thënë kësaj, i gjithë faktori ndërkombëtar,
Pra Bashkimi Evropian dhe politikat e Shebas janë në adretim dhe aty investohet. Domethënë, për dallim nga Zoti Rushiti, duhet jemi korrekt me vetveten, por edhe me opinionin, me që në bazë të kësaj më duket se ne po kthehemi në debat dhe po bëjmë fushat para zgjedhore, pra ngjan sikur se jemi në 10 orë. Jo, pa dallim, domethënë orientimi yt dhe stili i paraqitjes domethënë tënde tregon se ne tani po fillojmë një fushat të re, nëse nuk kthehemi domethënë mbrapa, pasi që tani askush me BDI-n smeret. Thonë një, nuk qëndron fakti se BDI ka një tren, domethënë që pret faktikisht te prokuria speciale, nuk qëndron kjo. Thonë ne e dim që deri tani funksionarët shqiptar pa dallim pra janë BDI, PDSH ose kështu, nuk shohim që është në një list të specialja, ajo është e qartë, por edhe nëse do kishte list, presim, me gjithat është prezumcioni pa fajsis. E dyta, që është shumë rëndësi, me që du t'jemi korekt pra, para dhe me thonë, popullatës tonë shqiptare, se partit politike shqiptare janë të orientuara këndej, përfshi edhe PDSH-n që sa po e ndëgjuam dhe me thonë deklaratën, që është për ta përshëndetur. Mund t'jetë evonuar, si shtë Zoti Ilir, dakord, por me gjitha të gjitha partit politike shqiptare, prej dje ose prej sot mund t'i logarisim, apo që janë kompakt me LSDM-n, apo për ta të kaluar këtë kriz politike. Dhe përderisa partit tona politike, BDI, LR, PDSH, ose Alianca dhe Besa, kanë shprehur, dhe me thonë, qëndrimin pro LSDM-s, për ta formuar një koalicion të arshëm, qoftë në parlament, pas edhe në qeveri, mendoj se dilemat janë pastruar dhe nuk qëndron dhe nuk do ishte korrekte që ne tani, do të thonë, të tentojmë që të hedhim pluhur në opinion se gjoja, do të thonë, përsëri ndonjë parti e jona politike, në rastin konkret BDI, thonë, pas ka diçka të bëjë me VMR-n. Kjo është e qartë. Vetëm fola për deklaratën, nuk i ndihmon situatën. Zoti nuk i ndihmon situatën, Zoti Rushiti, për shkak se pas përgjimeve që ndodhen, pas përgjimeve që u publikuan, ne gjithë tani u bindëm se edhe BDI, po dikur edhe PDSH, dhe parti tjera rjese, shqiptare, e pas kam pasur shumë vështirë me këta grupë, ose me këta, dhe me thonë, udhëci, me këta udhëheqës të VMR-s, me të cilët pas kanë qeverisur, kur i gjithë faktorin ndërkombëtar vinë dhe shkonë, jep mesajët qarta, dhe ata nuk ndëgjojnë, vetë Sheba, vetë Bashkimi Evropian, ku ne e dim se nga vitin 91, ata kanë investuar maksimalisht në maqëndërin në çdo aspekt, qoftë politik, qoftë financiarisht. Ju të bëni fushat. Jo, veç pak, jo, e kam fjarën se kur ato kanë investuar, dhe aja ata nuk i ndëgjojnë. Ata, dhe dhënë, gjithaj presion që bëhet, për shembull, ti vetë mere USAID-i, rreth 30 milion euro, thuje, dolara amerikanë investonë çdo vit në Maqedoni, ose meri vetëm i pa fondës, shumull, 660 milion euro vetëm i pa fonda, i pa dyshja, kuptane, logaritë me thonë gjitha ata lek që derdhe në Maqedoni, dhe ata e mbajnë në stop me infuzion e shtetin, dhe ai nuk do në dëgjoj për sugjerime që i vinë nga Bruxelles ose nga Washingtoni. E tani, paramendot tani cila dhe ishte fuqia e partive tonë politike shqiptare. Ja, për shumull, tani duhet bindemi se gjithë shqiptarët janë këndej, dhe janë kundër ti, të rast dhe me thonë kundër VMR-s dhe kundër Grevskit. Dhe për sëri, dhe me thonë nuk mund bëhet gjë. Dhe nuk i takon BDI-s, lërë PDSH-s, edhe Besës, që tani del para zejve dhe ta mesh situatën kontrol, pasi që ato kanë shprejur qartë. Ne jemi ju, 6-7, ose nëse logarisim plus dhe 6-9, me ndë që ka shumë mistë mjaftueshme dhe ta bëj hapin konkret zejve në të rast. Ato që i kërkoj, e mori. Se nuk kam dëshirë që të më imputohen mendimet të cilat nuk janë të mijat dhe të mërën... Jo, ishi i qartë. Jo. Ke qenë i qartë. Unë jam gjithmonë i qartë, po tim ke keqë kuptu. Unë bëra vetëm një analizë të deklaratës së fundit të Zotit Ali Ahmeti, i cili thot tekstualisht se drita nuk duket në fund të tunelit. Dhe sensibiliteti juaj si antari BDI-s... Jo, nuk që mëni, nuk që të në mendoj se nuk është në regullë se është kundër demokracisë. Tani nuk të... Po jo, se imputojnë... Nuk prejudikojmë nëse ju e një dërës ose i PDSH-s, flasim, po për debatojmë. Tani e gjithë botë dhe Evropa është fokusuar në Grevski, jo të Ali Ahmeti. Analizonja ju deklaratën, thoni ju, qëfar mendimi keni për deklaratën e Zotit Ali Ahmeti të fundit? Jo vetëm në këtë rast dhe me thonë e kytarit BDI-s. Më falë. Deklaratën e fundit, konkretisht nëse dikush thot se nuk shof dritë në fund tunelit, ja le ta thot edhe Zoran Zaev, dhe
Çfarë ti themi kësaj deklarate? Zoti Selman Rushiti, duhet ne të merremi tani me atë që e ka shkaktuar dhe e mban problemin ose e mban shtetin. Po sigurisht, po pikërisht kjo është. Në këtë rast mos e oriento. Dhe pjesërisht, ka funksionar të BDI-së të cilët janë bashkëfajtorë. Mos ti, të lutem, mos ti oriento për ditët të tikus duhet. Të lutem. Zoti Seni, zoti Rushiti, të përqendrohemi në temë. Në funksion të kësaj për debat, eurodeputeti Ignacio Corao sot në një blog të tij ka shkruar: në Maqedoni demokracia parlamentare në këtë fazë nuk mund të mbetet në qorsokak të plot. Procesi demokratik për formimin e qeverisë është bllokuar pa të drejtë nga presidenti Ivanov, i cili rikujton ai ka refuzuar të kryej detyrën e tij kushtetuese, si dhe të respektoj zotimet e tij dhe t'ia dorëzoj mandatin Zoran Zaevit, liderit të socialdemokratëve, që ia doli të siguroj shumicën parlamentare prej 67 vendesh. Refuzimi i tij sipas eurodeputetit manifestohet qartë si një lloj mbrojtje ish kryeministrit Gruevski. Kjo është e papranueshme. Blokimi i procesit demokratik është akt i rrezikshëm për stabilitetin e gjithë vendit. Pyetja që shtrohet tani, zoti Iseni, është si të reaktivizohet procesi i zhbllokimit fillimisht të parlamentit dhe i rikthimit të sistemit, le të themi, sepse edhe raporti i vlerësimet e fundit të Komisionit Evropian flasin për një shtet të kapur. Pyetja për Fatih Isenin është. Mirë, pa diskutim që, dhe më thonë, shteti është i kapur, është uzurpuar, dhe më thonë, këtë rast parlamenti ose fortoria, mi po, për momentin, nuk ka mundësi të ndërhyjë të regulloria e parlamentit. Dhe regulloria është në fuqi. Dhe sigurisht që nuk ka vullnet që dikush, dhe më thonë, tani ndërhyjë dhe tani shërë regulorën. Dhe në bastë ligjeve egzistuese, dhe regulorës dhe praktikeve drejtanishme, nga 91 shekëndej, thonë kësi sojë funksionon parlamenti. Dhe fatkesisht kemi një ngërç. Dhe unë nuk e besoj dhe nuk e mendoj që aq le, dhe me thonë, ne mund të bindim, apo, tani flasim si blok politik shqiptar, por dhe ndërkomtare të bindim, dhe me thonë, thuje partijin që e ka blokuar vëmëron, që të lëshojmë peng të aspekt. Dhe unë kam bindin se të ta shvizoj maksimalisht, dhe me thonë, hapsiren ligjore që ka, për të mbajtur peng, dhe me thonë, këtë situatë. Dhe unë dhe ta përsëris atë që e kam thënë njëherë, ose dhja në për fatikisht publikisht, ndoshta është dhimshme, por e vet një situatë që tani ka filluar të përfolet për një përzhino 3, dhe me thonë, e vet një situatë që mund dhe me thonë të deblokoj procesin, është përsëri rikthimi i takimeve të liderve, në atë kuptimin të luanëve të mëdhej politik në shtetë, tani me ndërmesim ndërkombëtarës e vetë, dhe të gjejmë një zgjidhje tjetër, një alternativ, apo një shtek që duhet dalim nga kjo situatë. Pasi që, në bazë kalkulimeve që në fillim e thatë ju, dikun rreth 6 muaj mund zgjatë debati vetëm për, apo komisionin, për zgjidhje dhe emrim. Edhe një 6-7 muaj pastaj për kryetar parlamenti, faktikisht kemi një vit e gjithë të humbër, ku faktikisht në shtetë nuk do funksionoj. Me që, a i ka 2 mega në atë kuptimin mekanizma, ka presidentin edhe gjykatën kushtetuese. Presidentin nuk mund të shkarkojë qytetari. Bast të kushtetutës dhe shkarkohet nga 2/3 e antarëve të kushtetuesës, që ai ka, të nuk mund ndodhë. Nësa gjykata kushtetuese mund të abrogojë çdo vendim që mund të sjellë parlamenti, nëse eventualisht vazhdon në këtë proces që duam ose që ndëgjuam ne, dhe me thonë, dje par dje nga Zoti Zaev. Gjithashtu mund të ngrejmë padi penale sa të duam ne, nda çdo funksionari. Me gjitha të është përsëri presidenti, që direkt dhe më thonë jam në stonë, ose faktikisht e këthen përsëri dhe më thonë në zero procesin. Dhe në bas të analizave të mija, kriza politike në shtetë, nëse kështu vazhdonë, pa një marveshjet tre politike, do zgjadri në pranvet vitit 2019. Deri në kohën kërë t'i skadoj mandati këti presidenti aktual, dhe më thonë ka hapsi ligjore dhe ajë mund të shvizoj që t'a rikthej në zero procesin. Lasim për këte qërsokakun e parlamentarizmit. Po, unë mendoj se shoqëria është ngopur, sidomos shoqëria shqiptare, që të votoj politikan, parti politike të cilët thonë ne nuk kemi çfarë bëjmë. Po në gjykimin tuaj ku e shikoni këtë dritën në fund tunelit ju? Në raportin aktual të forcave? Jo si politikan, po si analist. Dëshira që të të bëdet e paplotësuar e Gruevskit është që sërish të faktorizohet në tryezë
në të cilën don të vijë përmes shantazhimit. Unë mendoj se nuk janë shterë akoma edhe aspektet juridike edhe të rregullores, po ka edhe një diçka tjetër që jo larg nesh, pra në Ballkan, që është skenari i Rumanisë dhe nuk mundet që pakica të mbaj peng shumicën, kur them shumicën, flas për qytetarët tashmë, të cilët mund në një situatë, nuk mundet një dy figura komike të me suspensione ta mbajnë peng një popullat për 2 milionësh e cila për fat keq në këtë situatë edhe akoma më tepër derdhet jashtë shtetit, por na ikin truni i shoqërisë dhe ne të votojmë individ të cilët edhe 10 vjetarshmet në thonë, po ja nuk kemi qa bëjmë ne. Sepse 10 vjetë ndigjonim histori që nuk kemi qa i bëjmë Gruevskit, se kjo është shumë i fort. Edhe 10 vitet tjera të arshme, populli shqiptar nuk do të presë, po jo vetëm populli shqiptar, nuk do të presë që... Nuk po flasim as për shqiptarët, as për Makedonasit, po flasim për këte kriz, ku janë të implikuar të gjithë. Jo, po me që ne jemi në një ambient shqiptarësh edhe... Po flasim në ta trajtojmë krizën si kriz. Jo, po përkish, po edhe ju solët një kryetar partije shqiptar në video dhe nuk në solët për shemë një deklaratë të Zaevit. Pra, në të përgjithshmen, pra ne themun, nëse këto 67 apo 69 deputet kanë mbas vete elektorat dhe nëse kjo elektorat foli qartë dhe nëse edhe mbas zgjedhjeve vazhdon të flasë qartë se orientimi i shumicës e qytetarëve në Republikën e Maqedonisë është për progres, është për integrime evropiane, për NATO, nuk mundet edhe njerë do të apërsëris dy figura komike me subvencione, me mbështetje nga grupi kriminelli cili i mban peng institucionet e shtetit, në mbaj neve peng deri në vitin 2019, kur një president kukull i gjysëm pranuar, nuk e di çfarë, dhe më thënë pra, nuk mund këto taktizime, ta përfundojmë falë, nuk mund të taktizime të zgjasin edhe më tepër. Për shkak se, nesër mund qytetarët të dalin dhe të tregojnë pakënaqësinë e tyre, ashtu si që të tregojnë edhe në Rumani. Pra, Gruevski mund të kërcënoj me skenare kundër qytetarëve. Më gjithatë, mendimi im dhe bindja im është se qytetarët janë më shumë dhe nuk mund dikush që është më i dobët kërcënoj dikën që është më i fort. Ilir Numa. Këtu përmendën procedurat ligjore, pushtetutare, regulorët në parlament e kështu me ratë. Ju lutem, të gjithë ne jemi dëshmitarë se bëhet shkelje drastike e kushtetutës një rënd parë nga kryetari, me vetë veprimet e ti në lidhje me dorëzimin e mandatit shumicës parlamentare. Kjo është një shkelje që sankcionohet me ligjë, por sankcionohet me ligjë në një shtet ku ka funksionojnë shteti i së drejtës. Regulorët e parlamentit, kretë në regullë është se dikush ka drejtë diskuton në pakufi, por ka regullë se për çka duhet diskutojaj. Kryetari, jo kryetari, po aji i cilje ka uzurpuar karigën e uheqësit parlamentit, të shi jarove edhe emnin, Trajko Veljanovski. Veljanovski, aji bën shkelje po ashtu vetë të regulores, me ku qëndron shkelja e regulores. Pikërisht në ajkë duhet se cilit replikuës t'ja marë fjallën, sepse nuk bëhet, nuk bisedohet për rendin e ditës, por bëhet një manipulim drastik dhe një uzurpim i foltores, vetëm e vetëm për t'fituar në ko, për t'a që punën në pakufi. Dhe ajo që ju e thatë në fillim, se dikush bënd përpjekje të mobilizoje kinse mobilizima, është një blof thjesht për të friksuar vet atë pakic të njerëzve që ka ndalë dhe bëjnë, ne thamë pak më parë, se bëtë fjalë për një loj klientelizmi me para, argat lëk bëjnë për të mbrojt një pakic të korruptuar të uveqësisë vëmëros,
friksimi i popullatës me mobilizim është po ashtu tentim për të nxit, për të ndërsy shqiptarët me një kundërveprim që po që se vazhdon kështu edhe nuk përjashtohet edhe ajo, se çdo gjë ka kufi. Shqiptarët tashi në mbar Republikën e Maqedonisë durojnë lloj-lloj ofendimesh vetëm për hir të ruajtjes së kësaj paqe që është shumë e brisht. Kësaj qetësie të them në raport të dy komuniteteve. Prandaj pra këtu nuk kemi të bëjmë me respektim të rregulloreve. Përkundrazi, me shkelje të rregulloreve. Vetëm një shembull t'ju them. Pse nuk hedh në votim që ka të drejtë kryetari, gjeqësisht udhëheqësi që udhëheq parlamentin, Veljanovski të koalicionit, gjeqësisht të LSDM-s, për një propozim, për shembull, që e dhan pak para. Ai ka obligim të jep në votim. Në votim dihet raporti i votave si është në parlament dhe menjëherë me këtë pikë që është gjithnjë si procedurë e rregullores parlamentare, do të ndërpritej kjo formë e zhagitjes dhe zgjatjes së agonisë parlamentare këtu në Maqedoni. Dhe, po që se kështu vazhdon, në anën tjetër, LSDM-ja dhe koalicioni shqiptar në këtë përbërje, me LSDM-n që në mënyrë paqësore, gjithnjë në mënyrë paqësore, të qetë, të marë pushtetin, do të jetë shumë e vështirë. Por me gjithat e shtrohet pyetja... Dhe këtu vetëm ta përmbyllim këtë. Përmendi edhe skenarin rumun. Qofsha i gabuar, zotë Rishiti, mirë po, skenarët e tillë për vendet shumë etnike, shumë konfesionale, janë, si do të thoshin këta të zyrtarët e bashkimit evropian në luajtje me zjarë? Absolutisht jo, për kundrazi. Unë mendoj se nuk them për skenar një etnik rumun. Unë them që qytetarët të cilët janë shumicë, absolutisht shumicë, edhe unë jam shumë i sigurt se është një numër mbi 1 milion. Po, ama edhe 51 deputetët e VMR-s nuk flasin për një pakicë. Aty është një analizë tjetër ajo se ato deputet se sa realisht kanë mbështetje jo klienteliste. I kemi, çfarë i kemi? Flasim për edhe sikur 69 deputetët aktual të kësaj shumice, sikur vetëm mbështetësit e këtyre të dalin në mbrojtje të kësaj ideje, është shumë më e madhe se sa mbështetësit e 51 deputetëve. Pra, unë nuk them për një konflikt ndëretnik, etnik, qytetar, unë them për një lëvizje qytetare për protesta të stilit të Rumanisë dhe vendeve tjera. Ta së fundmi kemi edhe në Serbi. Edhe në Serbi, kemi patur edhe në Kroaci, dhe më thonë, Maqedonia, duke qenë se është më në jug, edhe më vonë erdhen erërat e dekriminalizimit të shoqërisë, të institucioneve, pra, se jo të shoqërisë, ndodhin në Kroaci më herët, vjen të poshtë. Shikoni, nëse dikush ka iluzione se ky grup i kriminalizuar nuk përmendi as emra, as më intereson, pra, nëse dikush që ka keq përdorur pushtetin dhe në mënyrë kriminale është pasuruar, nëse ka iluzione se do t'i shpëtoj këti trendit të dekriminalizimit i cili ka ardhë në këtë pjesë të Balkanit, e ka shumë gabim. Po pyetja që shrohet është si të kapërcehet si të ky Rubikon. Nëse një Ivo Sanader, i cili me gjithat nuk bënd të krahasohet, edhe përshka këtë... Ivo Sanader ishtë kryeministri Kroatë. Ishtë kryeministri Kroatë, edhe përshka këtë... vizurës e ti edhe, dhe më thënë, po të vjenë në peshore, a i bëri shumë më tepër për Kroacinë, dhe shumë fish më pak ishte i kriminalizuar
se sa ato që dëgjojmë tutaj ne dhe jemi dëshmitar, nëse një Ivo Sanader është atje ku është, letë mos ketë dikush iluzion se do t'i shpëtoj këty trendit të dekriminalizimit. Unë mendoj se duhet të shofim pak situatën edhe në rajon, nuk duhet të shofim Maqedoninë të izoluar nga këto zhvillime. Unë mendoj se edhe faktorin ndërkombëtar në këtë moment do t'jetë pak më ndryshe prezent, ka mbaruar më ai thënja apo si më thënë koncepti stabilitet në vend të demokracisë, po tash është rule of law, thënë sundimi i ligjit. Dhe unë mendoj se janë edhe disa fenomene të tjera apo disa zhvillime të tjera të politikës pak më gjerë se Maqedonia, nuk mund të lejohet në kufirin e Unionit Evropian të ndodhe një malignitet i tillë i mos funksionimit të shtetit, për shkak se në mos funksionimin e shtetit ky territor mund të bëhet poligon i çdo veprimi të ndryshëm të mundshëm, mund të bëhet prodhim i krizave të cilat mund të eksportohen edhe në vetë Unionin Evropian brenda. Pra, duke patur parasysh që ky grup i cili suspendon ligjin, suspendon rregullat, suspendon trendet, suspendon integrimet evropiane, mund nesër të bëhet i rrezikshëm edhe për vetë perëndinë e Unionit Evropian dhe prandaj ndikimi, respektivisht reagimi, do të jetë shumë më konkret, më i drejtë për drejtë. Dhe prej këtu lind optimizmi im. Jo për shkak të ndonjë si më thënë iluzioni se ata do të përmirësohen. Zoti Iseni, për zhinën 3, ju po flisni për faktorin ndërkombëtar. Zoti Luma, jemi dëshmitar se unë jam kundër për zhinës 3. Por faktori, angazhimi i faktorit ndërkombëtar me do mos do të duhet të prodhoj një marrëveshje quhet shkupi 2. Sa është më rëndësishme si do quhet, po, një çështje pam. Kështu, po flasim gjithnjë në perspektivën e le të themi kalimit të qetë, transferit të qetë të pushtetit, qoftë edhe për zgjidhjet variantë që do të mund pasonin një konstituim të parlamentit. Mendimi im është që udhëheqësi i koalicionit aktual, zoti Zaev, krejtësisht në mënyrë legale është duke vepruar, për hir të ruajtjes së paqes, qetësisë, mos nxitjes së ndonjë konflikti të paparashikueshëm në të ardhmen. Dhe ai pret që në mënyrë të qetë, përmes procedurave që po ashtu edhe ai është nënshtruar dhe duron atë dhunë që ushtrohet në foltoren e parlamentit, bën përpjekje të kryhen këto procedura që mund të zgjasin ashtu siç thatë edhe ju këtu, që ju përmend, dhe kjo është punë që mund të shkojë në pakufi. Fajtori kryesor, sipas me, është duhet ta kërkojmë në inkuadrimin e faktorit ndërkombëtar në këtë zënk të them politike mes LSDM-s dhe VMRO-s në momentin e publikimit të ashtu quajturve bombave politike. Atëherë, si pas me përfaqësuesit e Unionit Evropian, por edhe të tjerët kanë pas një veprim shumë amorf, disi të butë dhe me shumë kuptime. Çdo deklaratë e tyre ka qenë, përfshi madje edhe një pjesë e bukur të madhe të tyre edhe tani, përveç disa përfaqësuesve ndërkombëtar që janë shumë decint dhe me emër dhe mbiemër thonë kush i ka fajet, duke filluar nga kryetari, nga Veljanovski, nga kryetari i VMRO-s e kështu me radhë. Këtu, po që se do të bëhet përpjekje në mënyrë të qetë të tejkalohet kriza parlamentare, atër gjithsesi roli i faktorit ndërkombëtar do të jetë shumë i madh, por jo me veprimet e tyre amorfe, por duhet të jenë shumë decit. Dhe ata kanë forma se si mund të bëjnë këtë punë. Në vetëm një shembull, kur bëmte përpjekje, do marrni krahasim të dihet se në
arenën ndërkombëtare, veprime të këtilla kanë ndodhë. Në Shqipëri, kur duhet bëhet reforma drejtësi, hyri ambasadori i Amerikës bashkë me deputet në parlament dhe detyroj PD-n një pjesë të, tashi në mënyrë sakt nuk di për çka bëhet fjalë, por bëhet fjalë pikërisht për ende vetingu, tashi bëhet obstruksioni që vetingu mos të kalojë, por ishte faza e parë reformave në drejtësi. Do të thotë se ka forma, se Maqedonia, megjithatë, është shtet antare në që duhet të inkuadrohet në familjen europiane dhe është nën monitoring. Dhe shtetet që janë nën monitoring kanë drejt ata që e monitorojnë edhe të japin edhe instruksione në çfarë formash mund të zgjidhen krizat aktuale. Zoti Iseni, ka se nuk ja kam dhënë. Për punën e fal. Domethënë veprimit të Zaevit si përfaqësuesi i shumicës parlamentare, i cili sigurisht që ka durim dhe mund të vazhdoj. Megjithatë, në një situatë tjetër, sa mund të zgjas durimi i qytetarëve dhe deri kur mund Zaevi të mbajë në kontroll nervozën e qytetarëve, të cilët sigurisht që nuk mund të mbajë edhe 2 vjet në kontroll. Dhe kjo është një situatë tjetër të cilën unë mendoj se do të seni po flasim për përpjekjet dhe angazhimin e faktorit ndërkombëtar, i cili deri tani nuk mund të thuhet se e ka përdorur, e ka vënë në tavolinë të ashtu quajturën politike e kulaçit dhe kërbaçit. Ka spekulime se kjo mund të ndodhë me paralajmërim të sankcioneve, me krijimin e të ashtu quajturave lista të zeza, konfiskim të pasurive. Mirë, unë konsideroj se para forcëtimi jo që nuk kanë të drejtë në atë që mund të jetë një proces demokratik organizimi i protestave masive kështu me radhë, siç është rasti në Rumani dhe edhe në Serbi tani që edhe pse atje është situata tjetër në Serbi, por ne e pam se në periudhën që kaloi ato ishin jo produktive. Do të thonë ti po të sa të duash, ai vazhdon dhe e mban i qetë, më thon, pushtetin. Do të thonë nuk ngel alternativ, post nëse populli e humb durimin dhe situata eskalon. Për cilën situatë, ai sigurisht që është interesuar. Flasim të rast dhe me thonë për Vëmëron ose për vetë Grevskin, dhe ne nuk duhet lejmë që në asë një mënirë, apo të kemi një tekalim të asaj që është vije kuqe, dhe mund pikrisht në atë rast ne dikujt t'ja zgjatim jetën. Prandaj, nuk duhet asë një herë dhe me thonë të mendojmë, më mirë ndoshta do ishte që të presim 6 muaj, një vit, edhe pse dikujt duket shumë, për ja shkuan 3 vite nga 2014, edhe akoma kriza po zgjat, kështu që ka ngelë ndoshta periudha më e shkurtë që mund të rregullojmë këtë situatë. Faktori ndërkombëtar pa diskutim që ka mekanizmat, të rast dhe me thënë se flasim përveç asaj politike që mund t'i sankcionoj individ saktuar ose parti politike që në rastin konkret dhe më rohë vetëm se është vetë izoluar, ne kemi blokun e partive politike dhe ma që nëse që tani janë deklaruar qarë se kanë një orientim pro-amerikan dhe europian, VMRO-i nuk është e prononcuar qartë, po shikon ka lindja. Mi po, ata u treguan më inteligent dhe më të suksesshëm në këtë rast, para vetë maqedonasve, dhe kada ka dalë, dhe me thonë, e rëshqitën situatën, në atë, dhe me thonë, point, ku tani më nuk flasim për specialen, nuk flasim për përgjimet, por top temë është 24 orë në ditë, vetëm platformës e deklarata shqiptare. Dhe e kanë ngritur atë aq në nivel të lartë sa që vetëm e quajnë i lindeni i 4, apo? Dhe me thonë 1903-shi, 24-shi, 91-shi, tani dhe me thonë aq i rëndësishëm që nga kjo, ose ki proces sa që është një i linden dhe me thonë i 4, unë patë rastin që në arkiv marrë disa dokumenta, edhe pse kemi ndonjë debatues të bashkë maqedonas, dhe pikrisht për këtë që proteston sot VMRO, dua t'i them se pikrisht pas i lindenit të ditë që ata e quajnë në 13 dhjetor 24-shën në mes të Tetovës, pikrisht tu ku debatojmë, pra në prani të komplet qeverisë së Maqedonisë, pra përfshi dhe ministrin në atë kohë Nexhat Agolli, është bërë intonimi i 3 himnave. Pra, himni i Jugoslavis, Hej Sloveni, himni tjetër i zgrejzora në atë kohë që ka qenë himri i Maqedonis, edhe himni, dhe me thonë, kombëtar, që është raportuar nga Nova Makedonia. Dhe me thonë,
leta demantojnë nëse eventualisht kjo nuk është sakt. Dhe pikërisht pas kësaj periude kohore, pas ka qenë okay të intonohet himni kombëtar, në planitë të gjithë qeverisë në atë kohë të Maqedonisë, është një dokument tjetër, po ashtu, do të thonë, është në gjuhën shqipe, flasim pikërisht në periudën pas 24-shës, ku komplet raportohet për Kongresin në atë kohë të Rinisë Socialiste, dhe është dokumenti pikërisht nga organet në atë kohë të apo shtetit, që është raportuar komplet në gjuhë shqipe, është një argument i fuqishëm se gjuha shqipe tamam do të thonë paska qenë okay dhe nuk paska rrezikuar në atë kohë shtetësinë e Maqedonisë, dhe është një dokument tjetër po ashtu për simbolet kombëtare që e dërgon në atë kohë Tempo, kuptohet para përfundimit të luftës akoma, ku thotë të gjitha arradhat luftarake do të mbajnë flamurin e vet. Ato maqedonase do të mbajnë flamurin apo maqedon, ndërsa ato shqiptare të mbajnë flamur shqiptar. Faktikisht janë tre argumente të fuqishme, të cilët veshmë kanë qenë në teren, kanë qenë të prekshme për popullatën në atë kohë dhe asësi nuk e rrezikuan në atë kohë shtetësinë e Maqedonisë. Kështu që kjo është vetëm një lloj krijimi, nëse mund ta quajmë një barierë psikologjike të vet popullit maqedonas, pra në aspektin kështu të iluzioneve, pra diçka të paqenë se gjoja do të thonë rrezikon shtetin. Në fakt ne atë kemi debatuar shumë herë, në fillim e tha zoti Luma se aty nuk ka asnjë element jashtë marrëveshjesorit, për cilën edhe ata e din, që nuk ka asnjë element i cili e prish dhe me thonë shtetësin e Maqedonisë. Në të kundërtën, po që se në atë deklarat do të kishte një element që e prek shtetësin, respektivisht kushtetutën, që e cënon pra rendin kushtetues, ti ishi sigurt se ata nënshkrues të asaj deklarate sot do ishin privuar nga liria. Dhe me thonë, në atë rast nuk ka asë një bazë ligjore, por thjesht vetëm ai e shfizon rastin nësë që kujtohet periuda me që është here e tretë që vëmëroj luan këtë proces politik në emër të nacionalizmit. Viteve 90, me theksuar a ka qenë 95-67 kundër asë e koarsimit në gjuhën Shqipe, nësë që kujtohet me kampet pikrish ku sot i ka vendosur, kur kërkoshin e dhoma gazi kundër shqiptareve. Pastaj 2003-2004 u legalizua OTA-ja, ne e dimë se çfarë bllokade bënin parlament, dhe pikërisht do të thonë ajo VMRO që bëri bllokadë për mos legalizimin e OTA-s, ajo VMRO votoi për ta themeluar një universitet të ri në gjuhën shqipe midis Shkupit. Do thonë nuk është ajo se ata tamam kanë pikpamje nacionaliste, por vetëm se kur është momenti kur duan apo e shfizojnë për një lloj propagande tek Zoti Rishiti thuhet bashkëpunimi me spalve siguron zakonisht një farë rendi, një farë regulli, në të kundërtën prodhon anarki. Jemi në minutat e fundit të këti bashkëbisedimi. Letë mundohemi të parashikojmë hapat e politikë bërzve, e auktorve, kryesor të skenës politike. A në gjykimin tuaj, mendoni se për së shpejti do të kemi një zgjidhje? Media ditëve të kaluara spekuloi se kinse nga kabineti i zonjës Merkel është kërkuar nga VMRO-ja që deri në mes të prillit të japë fund kësaj, këtij bllokimit të parlamentit. Çfarë mendoni se do të mund të ndodhë gjatë ditëve të ardhshme? Unë zakonisht bashkëbiseduesit i pyes deri te enjten kur është edicioni i radhës i Zigzag. Unë mendoj se nëse do të ketë një politik proaktive, për shkak se për teleshikuesit, çfarë mendoni politik proaktive? Mos domethënë kam përshtypjen se ne të gjithë edhe këtu sikur na e dikton tempun deklaratat e kabinetit apo të asaj zyres për PR të VMRO-s, dhe ata e nxjerrin temën dhe ne pastaj këtë temë marrim e shtjellojmë dhe me gjithë respektin edhe unë e bëj edhe gjithë e bëjmë, jo ne duam të tregojmë arsyeshmërinë e përdorimit të gjuhës shqipe. Unë mendoj se nuk kemi nevojë, për shkak se edhe vetë protestuesit aty e din se nuk është ajo e vërtet, e din se nuk protestojmë për kundër zhbërjes shtetit. Ata protestojnë për shkak se kanë interesa materiale dhe absolutisht kjo. Mund kjetë edhe një grup ksenofobësh të cilët protestojnë vetëm për shkak të urrejtjes në shqiptarve, por baza e përgjithshme e protestuesve është interesi material, klientelist.
Duke u nis nga kjo, unë mendoj se pjesa e 67 plus 2-shit duhet të jetë më proaktive në marrjen e hapave. Pra, ju la shumë hapsir e pa nevojshme, më thënë, u të lerua shkelja e regulores që në fillim, me cilin të drejt ju la që të udhichet me seansën, me seansën Veljanovski. Që regulloria për hirë të së vërtetës është se ka ndryshuar së fundmi dhe u amundson. Po, u amundson edhe deputetit më në moshë, i cili kësaj radhe ishte deputetit nga radhët e BDI-s, zoti Manojlovski, në cilin me një politik pak më proaktive dhe me një guxim pak më të madh, mund të futeshin në kuvent dhe ta fillonin në seancën. Nëse presim gentlemanism nga një grup kriminele, unë mendoj se jemi gabim, dhe mendoj se vetëm do të bëhemi aktor të roleve të treta në skenarin e shkruar nga Gruevski. Me proaktivizëm, unë mendoj që në radh parë njëherë zoti Zaev, po edhe të gjithë të tjerët, po edhe të gjithë deputetët, duhet të jenë më të zëshëm, në radh parë duhet të jenë edhe më prezent edhe me qytetarët, për të gjetur mënyrën sigurisht jo të dhunshme, por për të rivendosur edhe kushtetutën në vend, edhe rregulloren e parlamentit në vend. Po në këtë terresh e shikoni ju atë dritën? Absolutisht po. Absolutisht po. Fatiseni? Unë konsideroj në një. Në asnjë mënyrë nuk guxojmë ne, pra partitë tona politike, do të thonë që thjesht të jenë. Fatiseni, po flasim për zhvillimet në shtatë vendi. Të jenë bajraktare, aty e kam, të jenë bajraktare, do të thonë në këtë proces apo të deblokimit organit të liqë vënës. Këtë rast dhe me thonë, duhet të japin mundësin që Zaev ndërmer hapin konkret. Dhe aje ka për krajen blankot apo 67 deputetve në parlament. E dyta, nuk guxojmë të bëjnë asë një hap që mund të desh situata jashtë kontrole. Me që pikrisht në atë rast mund më tepër të dëmtohet procesi, të rast dhe me thonë politik, si redhoj pastaj edhe ekonomik, edhe ashtu është i dëmtuar dhe me thonë procesi ekonomik. E treta, gjithashtu nuk guxojmë të bëjmë asë një hap nëse nuk jemi në koordinim me faktorin ndërkombëtar. Ne jemi dëshmitar në javë që shkuan, ata vinë dhe shkojnë, ose deklarojnë nga Bruxelles, ose Washington, ose nga Berlini e Parizi, që japin dhe me thonë mesaje paqi, respektivisht kërkojnë në një proces të regull demokratik të dërzohet pushteti. Asë një për tire nuk thotë që duhet dhunshëm, apo të merët parlament, ose të merët qeveria. Pra ndaj duhet kemi kujdes, dhe unë konsideroj se liderët politik, këtë rast dhe me thonë, të partive politike, duhet të kenë një takim të radhës. Ajo nuk nënkuptohë se ti i nështrohesh Gruevskit, por kur e she që dialogu këto është i natë kuptimin jo produktiv dhe faktikisht zgjat me muaj ose me vite, atëherë të kërkëm një alternativ tjetër. Alternativa e dhunës për mua është e papranueshme dhe mendoj që nuk i ndihmojmë, po pikërisht do të thonë ne mund t'ia zgjatim jetën këtij pushteti. Jo dhunës. Se mund të kemi keq, mund të kemi pasojë. Jo, nuk e thash, e tha ti unë. Jo dhunës, jo. Absolutisht jo. Jemi të zbatimit të ligjit. Nga një vështrim real i situatës, ne duhet të veçojmë dy gjëra që janë shumë të rëndësishme. Që të dyjat ka një rëndësi të veçantë edhe për vetë shqiptarët këtu në Maqedoni, por edhe ma gjërë. E para? E para është si pengohet dhunimi i parlamentit nga ana e vëmëros. Kjo është një, që është shumë me rëndësi. Por e dyta, që është tashim me një rëndësi të veçantë për shqiptarët, është anti-shqiptarizmi që shfaqet nga rrugaçet e vëmëros në për rrugët sheshet e Shkupit apo gjithandej qyteteve të Maqedonisë. Pavarësisht nga jo se sa është ai numër, në mediume janë prezent, sepse mediumet janë nën kontrolin e ende të ish pushtetarëve. Dhe,
Me qenë se filluam këtë emision me Shakespeare-in, unë bisedën time do të përfundoj me diç hamletianet Shakespeare-it, që diku shtot pyetje me rëndësi apo dilema, të rosh apo të mos rosh, gjeqësisht të jesh apo të mos jesh, të flesh apo të ndrosh në shekuj. Tashi, kjo është çështje që duhet vetë shqiptarët ulen, bisedojnë, si do t'japin përgjigje sulmeve anti-shqiptare nga rrugaqëria e VMRO-s. Do flen, apo do të dëshirojnë të jetojnë, apo do flen dhe do androjnë në ndërshekuj. Në luma bashkëpunimi ofron vendos një farë rregulli e kundër të qonë në anarki. Në gjykimin tua, çfarë mendoni se ditëve të ardhshme do të kemi si përpjekje, përçapje, me qëllim të zhbllokimit kësaj që e përmendët ju të parlamentit, mendoni se... Unë mendoj se unë nuk e pash të rrugës, edhe pse ishe një akt demonstrimi të pakënaqësish nga ana e LSDM-s, kur e lëshun parlamentin dulur, dhe lanë 4-5 vetë që të ketë forum për diskutim, që të vazhdoje punën parlamenti. Këtu, pavarësisht nga ajo se zgjatet biseda, unë mendoj se krahas deputetëve të LSDM-s shumë aktiv, madje me një agresivitet po ashtu të njëjtë siç bëjnë ata të VMRO-s, duhet paraqiten edhe shqiptarët në foltore dhe në çdo moment duhet të tërhiqet vëmendja udhëheqësit aktual, që e ka uzurpu foltoren atë karigën udhëheqësit parlamentit, dhe të tregohet se ai nuk e respekton rregulloren, edhe pse ai gjithnjë tenton të japë opinionin se është duke e respektu në frymën e Shakespeare-it rregulloren. Po, vetëm shkurtimisht. Në frymën e Shakespeare-it, në strukturën dramaturgjike të veprave Shakespeare-it, kur ikin nga akti i parë, heronjt në skenë vinë klonët. Unë mendoj se në aktin e tretë duhet të rikthehen heronjt dhe të zhvillohet situata dramatike të mamë si duhet. Me që të ndëruar e qelem këtë bashkëbisedim me Shakespeare-in, duke cituar Shakespeare-in dhe po e mbyllim po ashtu me Shakespeare-in. Situata, zhvillimet, në base mund të jenë të paparashikuara deri të enjten e ardhshme, vazhdojnë përpjekjet e komunitetit të ndërkombëtar të diplomatëve të huaj për të vendosur në një tryezë të përbashkët liderët e partive kryesore politike me qëllim të arritjes së asaj që në politikë cilësohet si zgjidhje kompromise, por se a do t'ja dalin me siguri nuk dihet, gjithë një duke marë parasysh se edhe fundjavën që lam pas, si që kemi njoftuar, ka pasur përçapje në rrath të parë për të ullur në një tryez liderin e LSDM-s me atët të VMRO DPMN-s, por pas sukses. Dhe krejtësisht në fund, faleminderit për Ilir Lumën, Fatih Isenin e Sulejman Rushitin që ishin në këtë edicion të sehënës të zigzakut. Faleminderit, zotrinj. Ndërsa juve të lishkues të ndëruar, ju lë takim për të enjten e ardhshme. Deri atëherë të presim e të shohim. Mirupafshim.